Familja Përleshi në fshatin Torovic të Lezhës i shpëtoi mrekullisht tragjedisë që mund të ishte shkaktuar nga ky masiv shkëmbor. Rreshjet e shiut të rëna gjatë natës kanë sillë shkëputin e shkëmbinjve nga mali. Fatmirësisht, gurët nuk u përplasën me murin e banesës. Në kohën kur ndodhi ngjarja, pjesëtarët e familjes Përleshi u detyruan të dilin më një herë nga shtëpia. Mes frikës, bashkëshortët rrëfyen të merrin që përjetuan. Kisha hollin e vajzës, thash, ma zonë vajzën, mi që vajzë mrena. Kur i poshtë të zimdullin në bërë, dhe zëtë thash, ndoshtë, dhe shëshishtim për të i vajzëa. Nuk kisha përgjim për vetje dhe për burën, dhe shë vajzën kisha me vajzë të bukën. Ka në dhe gurë, ka në ra, na atë vajzën e dojë si ka në dhe e tragedia. E kena bashkë vajzë dojë, e shisha të erina, e kena të gazetin. Po bashkë me përjetu dhe si tash në shpit dojë. Jam të rënditu dhe kafja, një tërmet i pa parëm, ju po shifni këtë ngjarje, kam dalë jashtë, i habitun, s'kam dija se ka me shkuhe. Dikur, ka 5 tonë, shka i thonë, do të qatë tham unë, habitun kërë shohë shpilë qëtu, edhe kërë shohë filë njërë që si këna pështuhe. Në vendin e ngjarjes më bëritën forcët të policisë të Lezhës, ndërsa administratori njësisë baldre shprejët se duhet ndërhyrje me njërshme e Ministrisë Mbrojtjes, pasi rezikojnë edhe shumë familje të tjera. Institucioni jo një bashkisë ka ba disa tentativa që të bashkëpunoj edhe me Ministrinë e Mbrojtjes për ndërhyrjen, sepse realisht me çdo situatë rënjëreshësh apo edhe thatësire kemi shkëputje të gurve. Afro një vit më parë, shkëmbi i shkëputur nga mali i mori jetën 3 personave. Ngjarja e rënd ndodhi në hyrje të Torovicës, kur masivi zuri poshtë një makinë tip Land Rover në të cilën udhëtonin 3 persona. Për pasoj, humbën jetën dy vëllezërit, Valentin dhe Edmond Zefi, si edhe bashkëshortja e këtij të fundit, Alda Zefi.